Samsung Galaxy Z Fold 5 apo Z Flip 5? Cili është i preferuari juaj? Cila do që përgjigja, një gjë është e sigurt. Këto dy modele i përshtaten stilit të secilit për jush. Dhe vetëm për ndjekësit e Geek Room, këto dy modele së bashku me Watch 6 dhe Tab S9 vinë ekskluzivisht deri më 31 gusht me një ulje fantastike. Mjafton të përdorni kodin këtu. I prezantuar pak ditë më parë, Samsung Galaxy Z Flip 5 synon të kthejë në personazhin më cool të grupit tuaj shoqëror. Ja përse. Një ekran 3.4 inch në pjesën e përparme ju jep mundësinë të përdorni më shumë aplikacione pa patur nevojën të hapni ekranin. Shumë ujë gjithashtu ju mundësojnë akses të shpejt në ato aplikacione që ju përdorni më shumë. Për të mos folur më pas për dy kamerat në pjesën e përparme prej 12 megapikselit, të cilat aktivizohen direkt nga ky ekran për foto të shpejta dhe kreative, pasi Z Flip 5 mund të jetë edhe një stativ. Në pjesën e brendshme, ekrani i harkuar prej 6.7 inch prej 120 Hz që premton ngjyra dinamike, ndriçim cilësor në çdo kusht dhe për më skeptikët, rezistencë të lartë, sado që ta hapni dhe ta mbyllni. Ndërsa për ata që smartphone-in e tyre kanë edhe një mjet pune për të shkëmbyer email apo multitasking, Samsung prezanton Z Fold 5, modeli i palosshëm më i fuqishëm në treg. Dy ekranet prej 6.2 inch dhe 7.6 inch, procesori Snapdragon 8 i gjeneratës së dytë dhe një mekanizëm palosje i ri që e bën më të në dukje, janë veçoritë e tij kryesore. Siç po thoja, për ju që bëni shumë punë në të njëjtën kohë, Z Fold 5 mund të ndajë ekranin në disa pjesë. Pa humbur as pak cilësinë, pasi brenda 7.6 inçësh, gjithçka mund të duket e qartë. Tre kamerat kryesore në këtë model nuk ndryshojnë nga një vit më parë. Po ashtu, ajo selfie dhe një tjetër e fshehur nën ekran. E vuti re besoj, janë 5 kamera. Të dyja modelet gjenden online në neptun.al, si dhe në çdo dyqan Neptun në të gjithë Shqipërinë. Dhe mos harroni, deri më 31 gusht, Geek Room ju ofron një ulje ekskluzive duke përdorur këto kode për blerjet tuaja online ose në dyqanet. Oferta vlen për të gjitha versionet Z Fold 5, Z Flip 5, Watch 6 dhe Tab S9.